Televizioni Blue Sky, ku tashmësh bërë tradit muzika live, nga të gjitha trevat, në emisionin e radhës në weekend VIP, ditën e hënë, me datë 17/8 ora 19:00, ka të ftuar këngëtarët më të mirë të Selanikut, që këndojnë në buzukun më të madh të Selanikut, Avantazh. Grupi i këngëtarëve më të mirë të Selanikut, i përbërë nga 10 këngëtarë dhe instrumentistë, me këngëtarët e mirënjohur Akis Roma dhe Magda Camaro, do të këndojnë live në studion e televizionit Blue Sky tek Hotel Meteor. Oli, kontë asas? Τη Δευτέρα στο Blue Sky μαζί σας, κοντά σας, για ένα ευχάριστο, δυνατό πρόγραμμα. Ακριβώς, Blue Sky λέμε. Δευτέρα όλοι εκεί, σας περιμένουμε. Hyrja vetëm me prenotime dhe familjare për të bërë pjesë e këtij emisioni të muzikës greke live. Ju mirëpresim. Τα δώρα